ka muaj që janë krijuar struktura të mbrojtjes së votës në nivel qendror, në selinë qendrore, por edhe në çdo zonë. Janë struktura të krijuara që mundohen të ndjekin dhe evidentojnë e para çdo lloj parregullësie dhe shkelje të kodit zgjedhor, përfshi këtu shkeljet e hapur të ligjit që bëjnë me ndihmat, me shpërndarjen e ndihmave, me shpërndarjen e certifikatave të legalizimeve, certifikatave të pronësisë, me punësime të paligjshme, me tendra të paligjshme. Ju shikoni çdo ditë që ka denoncime të Partisë Demokratike, janë dhe struktura përgatitet edhe për mbrojtjen fizike, si të votuesve, komisionerëve, qendrave, çdo gjë.